zgjedhje, sërish ka vendosur kandidat për president, sërish janë në prag zgjedhje. Po pikërisht pse din që nuk do të zgjidhet dhe nuk e ka qëllimin për ta zgjedhur. Unë tash duke pa këtë video, në fakt ky pas ka paralajmëruar qysh atëherë që Vjosa Osmani nuk do të jetë kandidate për presidente, sepse paralajmërimi për zgjedhjet lidhet me afatin e zgjedhjes së presidentit, pra qysh atëherë s'pas ka menduar. Nuk e di se si pas ka ikur zonjës Osmani, jo, po me atë mbi 40% dhe me një kalkulim që mbasi opozita do ta votojë, do të thonë qysh atëherë ky nuk e pas ka pasur ndërmend që ta propozojë zonja. Këtë ka përsëritur disa herë. Po, mirë po, kreditin e paralajmërimit ne do t'ja japim zotit Sejdiu, sepse vërtet më shumë se një vetë ka thënë që do të shkohet në disa cikle zgjedhore deri në momentin kur nuk do të ketë më nevojë për zgjedhje, sepse ne jemi duke shkuar në deri në momentin kur nuk do të ketë më nevojë për zgjedhje. Në drejtim të diktaturës. Në kuptimin që do t'i marrë kontrolin të gjitha institucionet dhe atëherë për nëse po mendon me gjas që të arriti ketë mbase me 2 cikle zgjedhore dhe 2 të tretat, atëherë është lehtë e bëshme çdo gjë. Çdo gjë, pra ndryshime kushtetuese gjithçka tjetër. Pra edhe me çmimin që në këto zgjedhje tash që do të vinë, do të ketë një rënje në 50%, kjo është kosto e përkohshme, të cilën ai mendon se do ta përballoj për ta rikuperuar në zgjedhje. Po pra, sepse për sa kohë del i pari, ai nuk del nga zyra e kryeministit, apo jo? Për sa kohë tash e ka pozicionin edhe më të mirë se sado që ka pasur afërsi, mund të themi me zonin Osmani, me zonin Haxhiu, nuk është se ka ndonjë distancë fare. Jo, mendoj madje që zonja Haxhiu i shërben më mirë se zoti Konjufca. Ose si aprish zotit Kurti. Zonja Haxhiu është ideale, i shërben më mirë se zoti Konjufca. Do me thonë... Edhe duke i njohur, po thoni se... Po pra, zotin Konjufca e propozon sepse e din që nuk do të votohet. Ashtu siç e pa në të kaluarën që ai ishte, si thua, si kryetari i kuvendit ishte figura më e pranueshme dhe luante rolin më unifikues me asa mundet dikush nga vetëvendosja dhe duke pa... Asa mundet dikush nga vetëvendosja. Po pra, dhe duke pa një lloj simpatie, le të themi, në opinionin e gjerë për te lëvizjes vetëvendosje, më nuk e propozoi as kryetar kuvendi, pa në këtë. Pra, nuk isha asnjë arsye që mos ta propozonte për kryetar kuvendit. Tash, po thoni është lojë që ka propozuar president duke e ditur se s'ka gjasa. Po pra, siç e propozoi për kryeministër. Pra në kohën kur e dinte që nuk do të bëhej dhe në zgjedhje doli vetë kandidat. Pra një lloj lojtari të cilën e përdor, apo le të themi një figurë shahu, sepse kanë arrit në këtë pozicion. Po si do të qoftë, shkuarja në zgjedhje, mendoj që ka qenë